Vllaznia Futsal nuk ka arritur dot të shpallet kampion e Shqipëris. Futbolistët Shkodran kanë qenë të pa fat sepse kanë humbur me penalti ndeshjen finale të kampionatit të futsalës së këtij sezoni, atë ndaj Flamurtarit, që kësaj është shpallur kampion i Shqipëris. Megjithatë, stafi dhe futbolistët e Vllaznis në fund të takimit kanë lëshuar akuza të rënda ndaj gjykimit të ndeshjes, që sipas tyre ka ndikuar në rezultatin e saj. Ndeshja është luajtur pas ditën e sejntës në pallatin e sportit Aslan Rusi të Tiranës. Takimi në kohën e rregullt ka përfunduar në barazimin 3-3. Në fakt, Vllaznia Futsal ka qenë avantazh 3-1 në pjesën e dytë, fal golave të shënuar nga Çela, Ruçi e Gjoklaj, dhe u duk se ajo do të shpallej kampione, për nga mënyra si po luante, por në minutat e fundit gjëra do të ndryshonin. Dy fallat të paqëna të dhëna nga arbitrat e ndeshjes, shoqëruar dhe me dy kartonat e verdh, kanë sjell tension te kuqe blu te trajnerit Selufaj, që është ndëshkuar dhe me karton të kuq. Pikërisht nga kjo kanë përfituar Vllonjatët, që kanë shënuar golin e dytë, ndërsa në minutën e fundit edhe të tretin, duke barazuar gjithçka dhe duke çuar ndeshjen në shtesë. Dy shtesat e akorduara kanë sjell nga një gol për secilin ekip, ku për Shkodranët kanë shënuar sërish Çela dhe për Rjedhoj, dy skuadrat janë drejtuar penaltive, në të cilat më të sakta kanë qenë futbollistët e Flamurtarit, që kësaj kanë fituar dhe janë shpallur kampion të Shqipërisë për sezonin 2016-2017. Nga ana e tyre, Shkodranët kanë shprehur pak natësitë e tyre ndaj përfaqësuesve të federatës për mënyrën e arbitrimit të ndeshjes, që sipas tyre ndikoi në përcaktimin e skuadrës kampione të këtij sezoni. Keqardhje sepse Vllaznia këtë vit ka qenë më pranë se asnjëherë tjetër fitimit të titullit kampion, por edhe këtë herë kjo nuk u arrit.